29 nëntori, festa e çlirimit të Shqipërisë është kremtuar edhe në qytetin e Fierit. Në ceremoninë e zhvilluar në varrezat të dëshmorëve janë kryer homazhe nga autoritetet më të larta vendore, të cilët kanë vendosur edhe kurora e buqeta me lule në obeliskun kushtuar dëshmorëve të Fierit. Të nderuar deputet, i nderuar kryetari i bashkisë Fierit, i nderuar prefekti i qarkut Fierit, i nderuar kryetari i këshillit të qarkut Fierit, të nderuar pjesëmarrës, ju përshëndes dhe uroj të gjithë gëzuar të ditë të veçantë, ditën e çlirimit a theo të Shqipërisë. Shqipërisë sonë të dashur, pasaj që dha atë kontribut të merituar dhe të vlerësuar në luftën kundër fashistëve dhe nazistëve. Në fjalën e tij, kryebashkiaku Armando Subashi ka përcjell mesazhin e urimit për festën e çlirimit, duke kujtuar e vlerësuar sakrificat e panumër të njerëzore deri në ardhjën e ditës së lirisë. Gëzuar festën e çlirimit, gëzuar 29 nëntorin. Sot me nderim respektuam ata që besoi e bën sakrificën më të madhe, sakrificën sublime të dhënjes jetës për çlirimin e Adheut. Është nder për ne, është krenari për ne dhe lavdi heronjve dhe dëshmorëve që dhanë jetën për çlirimin e Adheut. Rroft 29 nëntori i paharruar në shekuj. Nga Fieri kanë rënë 528 dëshmorë, nga të cilët një është heroinë e popullit.